Ministria e Ekonomis ka shtyrë në nëshkrymin e kontratës për privatizimin e kompanisë Alpetrol, Petrol, ndonë se a fati fundit ligjor për këtë procedur ishte dita e premte. Vetro e cila u shpal fituese për tenderin e kompanisë në zjeris dhe përpunimit të naftës Alpetrol, ka kërkuar një muaj tjetër kohë. Burime për në Ministrisë e ekonomisë bëjnë të ditur se shkak për të shtyrje është bërë qështja e pagesës e garancisë që kompania amerikane me Selinë në Singapur duhet të paguante një muaj pasi u deklerua fituese. Në klauzolat e këti tender ishte parashikuar që vetro energi, 30 dit pashpallet si fituese duhet të nënshkruan të kontratën me qeverin shqiptare dhe një të paguan dhe garancin e cila është 20% e të qmimi të shqitjes al petrolit dhe arrinë në 170 milion euro. Në rast të kundur, qeveria do duhet të njiste negociatat me kompaninë e dytë të renditur nga komisioni i vlerësimit ofertave. Nërko që qeveria kështë përcaktuar këta fat kohor, kompania Vetro Energi ka shfrydzuar një apsir ligjore të tenderit, e cila lejon shtyrjen e në nënshkrimit të kontratës me 30 dit nëse pala tjetër është dakord. Burime jo zyrtare bëjnë të ditur se shkak për këtë shtyri është bërë garancia e kontratës që kompanija fituese duhet dorzonte me vlerën 170 milion euro në një nga 50 bankat më të mira në botë. Pre filimit të këti tenderi, Ministria Ekonomisë nuk ka bërë të ditur shumë detaje, ma dhe gjithë procesi privatizimit të kompanisa El Petrol e shoqeruar në hije dyshimi nga filimi deri në shpallin e fituesit. Për posë kësaj, që është avion të jetë pezull dhe do të duen edhe 30 ditë të tjera që të bëhet de facto.